Në datën 18 janar, gjykata kushtetuese ka njoftuar se do të zhvillojë seancë plenare mbas dokumentash, pas padisë që ka bërë një grup prej 30 deputetësh të Parlamentit të Shqipërisë, të cilët kërkojnë shfuqizimin e protokollit ndërmjet të qeverisë shqiptare dhe italiane për forcimin e bashkëpunimit në fushën e imigracionit. Grupi i deputetëve i ka kërkuar gjykatës kushtetuese të pezullojë procedurat për ratifikimin e protokollit nga Parlamenti i Shqipërisë, një procedurë që pritet të mbahej në mesin e muajit dhjetor të vitit kaluar, po për shkak të ndërhyrjes së gjykatës kushtetuese procesi u pezullua. Në shkresën drejtuar gjykatës kushtetuese, grupi i deputetëve drejtuar nga Gazmend Bardhi i kërkon trupës së gjyqtarëve që të zhvillojë një seancë plenare publike, duke argumentuar se marrëveshja ndërmjet qeverisë shqiptare dhe asaj italiane ka ndjeshmëri të lartë publike, e duke pasur parasysh interesin e veçantë që mbart shqyrtimi i kushtetueshmërisë së këtij protokolli, thon deputetët e Partisë Demokratike, i kërkojnë gjykatës që seancën e datës 18 janar ta zhvillojnë të hapur për mediat dhe publikun.